Të shenja të horoskopit do e filloj në mënyrë fantastike vitin e ri. Zbuloni nëse jeni edhe ju pjesë. Ujori, nëse përjashtoni një surpriz mjaft të pakëndshme që ju pret pas datës 14 gjatë gjithë pjesës tjetër të muaj do të kaloni nga një sukses në tjetrin, të uritur për të arritur qëllime personale dhe të tjera, kreativitet intensiv, mundësi për romanca të reja me Jupiterin që ju shtyn gjithmonë më shumë. Në shumicën e dëshirave tuaja do të keni sukses, sepse kudo që të jeni, ju do të bëni përshtypje, do të keni njohje të reja dhe do të gjeni njerëz të gatshëm të ju dëgjojnë dhe të diskutojnë propozimet apo ide tuaja. Të rreqja juaj merret si e mirë qen, ndaj nga data 27 në vazhdim, do të jeni në maksimumin seksual, ndërkohë që është i mundur edhe një përmirësim financiar. Bricjapi. Nëse përjashtoni Mërkurin retrograd në shenjën tuaj, i cili do t'i kthej disi nga ndjekjet tuaja personale ose do të rikthej çështje të vjetra që kërkojnë zgjidhje, gjithçka tjetër në jetën tuaj do të shkojë vaj. Do të zgjidhni dhe lidhni edhe qëllimet, do të arrijen njëri pas tjetrit. Nëse kërkoni edhe ndihmën e fatit, atëherë shumë nga problemet tuaja do të zgjidhen. Në shtëpi përsëri gjithçka është mirë, gjithçka po lulëzon. Edhe në aspektin romantik, ju do të ngriheni dhe do të bëheni më të dashuruar dhe më të çmendur, ndërsa financiarisht prisni shumë me ardhjen e Venusit në shtëpinë tuaj të dytë. Gaforia. Dhe ti gafore, nëse ke lindur në ditën e parë të muaj, do të gëzosh një anar të bukur dhe ke shumë për të pritur si në financat, ashtu edhe në aferat e dashurisë, të cilat si që tregon gjithçka do të marrin një ngritje, ashtu si edhe në fat e dashuri. Edhe ti gafore, nëse ke lindur në ditën e parë të muaj, do të gëzosh një anar të bukur dhe ke për të pritur si në financat, ashtu edhe në dashuri, një rritje të mrekullueshme. Nuk do të gjeni paqe në kuptimin e mirë dhe nëse dëshironi të shenjtroni veten, tundimet nuk do t'ju lejojnë. Kaloni dhe lini mjam pritshmëritë më dha. Pritet të merrni para të cilat do t'ju ndihmojnë të mbyllni probleme dhe duke qenë se jeni të mirë edhe në menaxhimin e tyre, do t'ju mbeten edhe pak për të lënë mënjan për ditët e vështira. Jupiteri duke mbetur në shtëpinë tuaj të 10, megjithatë do të sigurohet që të bëheni të njohur për punën tuaj, kështu që promovimi është gjithashtu në lojë. Demi. Janari sjell disa tronditje sa i përket punës dhe çështjeve profesionale, por universi mund t'ju shtyjë në një rrugë që e konsideron të duhurën për ju, ku mund të performoni më shumë. Pritet të shfaqet një fushë e re e ndritur lavdije, ose të paktën kështu, duhet të përballeni me çdo sfidë. Ndërkohë që ka shumë gjasa që një person kyç t'ju bëjë një propozim i cili, edhe pse do të jetë i huaj për ju, nëse ju e pranoni atë, mund t'ju sjellë një sukses profesional, njohje që kërkoni, por edhe perspektiva të reja financiare. Në aspektin romantik, nga data 27 tutje, do të shkëlqeni. Shoqërisht do të bëni njohje të reja, madje mund të keni dhe një interes të ri.